Të ndëruar shikues, vazhdojmë tutje me pjesën e tretë të emisionit Paradite në RTI dhe musafirin në studio. Me ne është, siç edhe ju paralajmëruam në fillim të emisionit, është Debatik Shala, një djalë i ri i cili për një kohë, për një periudhë kohore është ballafaçuar me leukemia akute, por që tashmë është shëruar plotësisht dhe ka dalur disa herë në media për të treguar rrëfimin apo rrugëtimin e tij me këtë sëmundje, e cila është një nga sëmundjet e rënda e që është pra e rëndë në aspektin shëndetësor, por edhe të ekonomik, social e kështu me radh, por përgjithsisht do të debatojmë me Debatikin. Atëherë përshëndetje mirësevgjitha. Përshëndetje mirësevgjitha. I nderuar, kemi dëgjuar, kemi pa disa intervista që i jap edhe në media të tjera, edhe pse janë të rrallë njerëzit të cilët janë të prekur, do thonë, nga kjo sëmundje, me dalë dhe me jap intervist apo me jap sqarime se si ka ndodhur kjo sëmundje. Ju jeni nga të rrallë që keni dalë me fol në media, pse vendoset me dalë me tregu? Mendoj që çdo person që ka kalu diçka edhe që e sheh që mund të më koni ndihmë sa të vogël për dikën çur të ballafaqume atë pozitë që ka qenë ajo, është mirë mi ndihmu, mi jap një përkohje sa do të vogël, mu përpiq mi ndihmu që nëse diçka lun real bile me pas diçka të mirë taj person. Dhe s'keni pas problem me dalë në media me të rëgu? Jo, nuk kum pas problem, u konë diçka që më kanë ftu edhe nuk kum një vetën diçka din, u konë shumë diçka thjesht. E ftesa më ka bo për arsye që më jep një këshill, njerëz të prekur, unë kum thonë është diçka që unë e pranoj pa pikë problemi, po edhe gjatë intervista ku më thonë kushdo që është të ballafaqu ose e kod një familjarë të ballafaqu mundet më kontaktu më lirësht, unë jam këtu për çdo sen që më më ndihmu, se që më ka ndihmu mu, dikush kom dëshirë edhe një mja këthy ato, edhe pse di që është diçka pa mundur popull të shqiptar mja këthy, edhe njerëzve ndime që i kanë bo për mu, po sa do pak, më mundu. Po këthemi në fillim, si e kuptove që ke sëmundje, si ishte situata jote shëndetësore, një djalë i ri, pra është e koha kur pra ki vullnet e ki të qëtojnë në popullë të botën për para, ti bash në moshën më të mirë, ki pas problem, si e kuptove, me të rego paka shumë këtë histori. Ka qenë diçka interesant që unë futbol nuk është që di me lujtë, që atë ditë kom lujtë 4 orë futbol me shëshirje dhe u konë interesant se din, më pëlqej luja, që atë diçka që s'ka ndodhë kur. Edhe kena posë rëtim familjarën me dalë mes, me mamën, babën, ka parë, ka adin, pak, mbromje, në koni freski. Edhe muja nisi një dhimë pjesën e majtë abdominale dhe normal, pas një ecës, si qdo person me ndimi parë që është, po më dhemë për arsye se ku mecë, se ku më lujtë, se ku më bëdhe qka. Po që dhimë beja nisi të mushtu mu. Edhe më të rësej ka dhimë pse kësi dhimë, se tash adin u kry u bonen, po janë 24 u bo dita tjetër që ku më lujtë, ishtë dorsht me ndalu dhimbja. Kom shku të një doktor pediatri i cili më ka ofruar një antibiotik me pi për arsye se të ka lënë komendimin tina, po për fat keq nuk më ka lënë ajo mu, veç që linë që të posë humbje të apetitit, ethe, temperaturë, vjellëne, dhe kem shku të një doktor tjetër, një shak i bobit edhe rastësisht në shikim të porë kërë më ka po ajo nuk ka dosh me intervenu, se në ka thonë senin e porële që kanë të bëni pasur gjakut një hemogram, ta është të shkuj me analizë dhe ata është kanë shku si familje nuk është që kina posë në problem shëtë dhe sturë ma herë që me ditë që shkuj në përshamu ose me ditë mi vlerësu analizat e gjakut ose diçka tjetër, po thjeshtë ma ka morë gjakut, ka shku momi dhe ka morë rezultatin edhe ka dërgu doktorin të fjallë. Edhe aty, kërë ka po doktori, në vjerën e leukocitëve që është normal 4 dhe në 10, e ka po 387, ka thonë, e ka thirë laboraturin me njëherë, se ka thonë, duhet me përserit për arsye se s'ka mundësi me ndodhë kjo. A ka thonë, po vjen keq, po në që 4 urë, jam tu përserit të morë përse me analizë dhe ba të këshore, se këmë dërgu edhe në pej, që e ka posë laboraturin edhe në pej, edhe është rezultati njëjtë. Edhe apet se apet, doktori ish, kish ato brenga të vetë, edhe ka thonë, se është mirë të më dërgu me njëherë në shpital renal, po për arsuj se edhe në pej ka mëndu që nuk ose, klina, është si klina i stogu dhe qome që mbohen me pej. Pa, ju vini nga klina? Po, unë vini nga klina. Edhe ka thonë të dërgujnë me njerë në Prishtinë, jo më kanë dërgujnë në Prishtinë në pediatri ku në ka drejtu edhe një familjara për mblita që e përshëndes shumë edhe kur janë bo analizë aty vishë konfirmu që është analiza njëtë në kodi që ka ndryshem o din analizat e blia lekocide vështë e njëtë është në rritje. Kom qëndru të ditë aty ku doktorët kanë mëndu që mëgët me post trajtje. Po e kanë po që nuk ka asë një gjosa që mu trajtu në Kosovë kjo për arsye se veç është
ka avancu smundja ose ka avancu bakteria me urrit edhe ka thonë ndryimi duhet të më bëmë njëherë për jashtë shtetit. Shteti më i ofertë se më e mirë që mund na më ofru për këto është Turqia, po që një kosto shumë një kosto që e ka drejtimi lëkëmisë është shumë e lartë, është minimi 150 mijë euro. Edhe për familjen tonë kanë shumë e papërballueshme si për shumë familje shqiptare që po është diçka mshni se edhe kur t'ja thush i ndjon shumë keq, edhe kur t'ja thush prindit për shkak, unë prind nuk jam po kisha shumë sa të pak më kuptu që kim fin gjendje të keqe, po e ndjen ku edhe nuk mundesh më ndihmu sen me financat tu është diçka shumë e rëndë për prindin, për familjen. Edhe kanë marrë një iniciativë qytetore të Republikës Kosovës shqiptar të anën von, edhe unë i falenderoj shumë, jam mirënjohës gjithmonë edhe i falenderoj çdo herë çdo kund për arsye se jam kon një për faktorë kërësurë që në kom shfëtu për ashtu se financët janë bërë prej tyne. Janë bërë një pjesë për Ministrinë Shëndetësisë, ku i falendrej dhe Ministrinë Shëndetësisë, ja nuk e muhaj ndimin e tyre që kam postin ndimin. Jo, dresa keni qenë në Prishtinë, pra nuk e keni ditë se çfarë kemi. Jo, nuk e kom ditë asë që kemë, po asë nuk e kom ditë asë të rëshi kur kom shku. Familia kanë ditë po? Familia kanë ditë krejtë. Si ka menaxhu familja situatën, sepse ne po shohim në media sociale që kërkohet 100 mijë euro, 200 mijë euro. A si kanë prit këtë, me qenë që është e pamundur me... Po, në që të ka folë qytetarëve të Kosovës që kanë morë një iniciativa të ndihmojmë debatikut, aty ka posë grumbullime të parëve në qytetit ndryshme, si për shalën Prishtinë, Gjilanë, Mitrovicë, në të anë të Kosovës në Klinë edhe në për kafët ndryshme, në për lokale tjera, për shalën gjithdo kënë që ka posë mundësi. Ata e kanë qitë pak të një letët të ndihmojmë dhe politikin edhe për aso letrë qytetarët Republikës Kosovës edhe shqiptarët edhe jashtë shtetit shqiptarët e diasporës mu më kanë ndihmu. Adin, aty e kanë po që jenë, e kanë po që është diçka që mujnë me bo dhe e kanë bo, unë i falenderoj ti për shumë. Pas kësaj, pas grumbullimit një shumës, na e na njësë për Turqi edhe u konë një vend që unë na familjesh nuk i na konkurë edhe për konë nështë ta një vend i huish, i tepër i pa njurë për neve që nuk i na ditë aty ka qenë bekim si dio një për njëzët porë që na i ka hopë dyrë aty na ka drejtu ku më shku pas jam shtri me mendimin ti në spitalin Qapa edhe kom e më trajtu dy muj me kemoterapi po u konë diçka interesant se doktori ka konfirmu që është në njënë jam stadin e tretë, leukimia gjithse i ka 5 stade. Stadin e tretë është kur fillon anemia të pacienti, por rritje leukocitit dhe shkën apet shumë e lartë, do me thonë nuk ullet, nuk janë ullet leukocitit fare. Dhe unë e kisha interesim, jam ish pëse unë e pipëritoj do dhimbje, pëse unë e jo mirë, unë e pipëritoj do dhimbje pak, po unë e jo mirë. Po, nuk të regaj ishë nësë familjor, nuk kanë të reguar... Cëla ka qenë mosha jute? Ka qenë 11 vjeqare, në 2013, maj që shurë 2013, unë e veqë jam konë në Turqi. Edhe mu më interesoj kë pse unë e me përjetu një dhimbja dhe nuk të regaj ishë. Kur shkova në një dhomë, aty tash që ishë dhoma me pacientët ndryshëm, ata ishën pa flëkë edhe unë i poshë, dhe më thonë një grumë, me njerë shkejt një i të dokshën, më duke interesant edhe mas kemoterapis morë të parë vjen infirmira të të du të mjek edhe të flok të në thash pëse mjek flok dhe diçka që së nështë anë atë mu është flok të janë komë diçka që model edhe po edhe tha se nuk bën më dalu për thmime tjera së tem edhe në thash pëse të ke po së është mirë se ti me flok këta pa flok ti du të më koni i njejt me këta du qishë mu mbinde që du të mjek flok po në nuk e desh asë qëllimi he që flok ku ish edhe he ka flok. Sa të dhe pikamoterapisë normal efekte të ansurë që janë humbja flokëve adin dhe se të disa pacientët nështë të ndikën shumë kjo për shumë se kanë rohë flokët më ndonë që është diçka shumë një gjendje shumë e rohë në tine pëse përbim flokët nështë ta kamoterapia ma letë që është pijasoj mund me të rohë flokët edhe prapë se prapë nuk isha flokët e ka krejtë për nuk isha në gjendje me kuptuar syim pëse unë jam këtu edhe një dit e pëtë shumë momin, momin nuk më të regoj ka absolut të ke veç edhe një kontrol dhe kena me shku adin edhe në gjithdo herë një shabetin pak ma thljot se po marrë një diçka që s'kom posë dëshirkur infuzion ose mjekësin që nuk e kom dorsht absolut një absolut nuk e kom dorsht mjekësin pse unë e këto edhe një dit për dit është infirmirë e tha du të më shku me bletë medikamente për është ju të nanë spital nuk janë edhe momi dollë, tash ishë një kompjuter i spitalë, dhe të lushin fëmijit shumë
Edhe në kur afrova, po më afrohet infirmira se kanë pas respekt shumë të madh për mua, se nashta jam pun, veç unë që jam pun pi i huj, pi peshtorëve të huaj atë që jam kon, jam kon shqiptar të jetën kon turqi, po kanë pas respekt tepër të madh për mua. Edhe po më afrohet, po thotë këtu është folderi i Kilon, thonë në pyetam në gjuhën angleze, ju ne do më hinë në Facebook, thotë. Unë aktim qyrat ka qirit i Facebook, atë shpo u adin edhe. Po interesant nuk bëj ke Facebook jam hop aty. E hop e Facebookin e vetë, atë shon tash ta kërkoj veten tema adin Facebookin tam se kom adin dy muaj pa qel. Pra Facebooku nuk u hap, i hap i asaj. Po. Nuk e di, Facebook jam nuk u hap kontorshin, nuk e di pse. 100 herë kom provu po ju. Kur u hap, pe klikojam në tem debat tikshola edhe tash ti nuk më del profil, jam po më dolin disa gazeta, çka kanë ky është 11 veçori se mu mes mund ditron nga Klina edhe tash nga Klina më ndërsoj bashaj Klinës kush ka ky Klinës edhe pe klikoj nuk hapet. Pe klikoj nuk hapet, pe klikoj 10 herë në fund do hap. Edhe ne tash peshon një foto teme në çegu kë, po unë atë foto nuk e kum brejt hiç, e kuma na shkalu, a din? A din edhe më një herë po lexoj një 11 veçor nga Klina mes mund jet të rol për të rënë të shëndetësuar, është duke trajtuar në Turqi, lutemi për të, edhe fal qytetarëve dhe disa pjesëtarëve tjerë, janë lidhë disa funde edhe këse, edhe tash të në thamë, kush këtë këtë, tash kërë për hipe shë vetën temë aty. Edhe dy gjysh me njerë në ollë kështë të shku vetën, për zma dhaj fatën, a për së më besej këtë, unë në kokëna, me së mund gjithron që ndëtë, qëta shpelezoj edhe njëherë me gjithë fotë edhe për kuptoj leukimia kute, ti selin për plastiki dhe për marrë këto dhe për kërkojnë Google. Po, tash shka është kjo që nuk u konë diçka mirë, nashta edhe asë për mu, po asë për njërës e tjirë përshëmë që janë prejkun se ka shumë disinformota soj për ketë kësoj, se një fotë që thike që 80% vdesin, nuk, pa mu nuk e cekë e përshëmë la stodë në cilin stat, apo, edhe, është të keqë pasaj si shifër. Se, tash ti në njërën pëse qike ti ku ta mëndoj 80% shënë 20% gjosë që në shumë të vogla edhe për lecoj edhe një kun tjetër pak ma në 75% 70% po në 70% nuk jesh edhe e kuptova që e kjem me leukimia ku të limfoblastike po këtë pjesën me 80% absolut nuk e mojë të nmen asë nuk i kushtuva rëndësi heq u shtriva në shtrat erdhë mami thash mami thash edhe sakin e menajt a veq edhe që tja po shumë nëzdu menajt mu thosh du më shumë kësë u thosh pse menajtë në këto. Po veç edhe një terapi kemi marrë, thash për leukimia, edhe kur këmë thonë për leukimia, thash më qërë konë të inërejt senet, me njëherë u shtonë, ka thonë, për qëka, thash për leukimia, thash më në këmë ledzu krejt, edhe këmë kuptu. Mas një njërë, nështë ka orë doktorë, edhe thash më përgjede anglisht me ta, thash e këmë kuptu, thash për leukimia. Në atë më qyrë mund të këton, tash ku më di ka mendu, qyrë ka kuptu, se normal diagnozat mjekësurës se kësha kuptu, për mes kompiterit i të regu, thash qëtë qëtë, thash pëllegjaj, thash dhe shifra tani, thash më tepi, thani, website tani ku mund është me lexu ti, çka është leukimia, çka është kiti. Edhe kanë interesant se kur unë kam lexu, unë kam di çka po mpret. Momentin që kam marrë kemoterapi, për shembull, kam di që kam pas një lëvizje të madhe. Po tash dëshira jam e për shembull që më shëru, kon më madhe në ashtu se e lëvizje dhe nuk e komunikoj as shumë atë lëvizje. Po apet sa apet, kur ishin disa kemoterapia, pak matrona e kisha probleme, edhe po vjen ishin shumë studenta shqiptarë që ishin do studiu në Turqi, edhe njën e për ty në konë në tërë muslimë që din e ku posë dhe si këshëllëtarë një farëpume që u mirë shumë e mu, dhe kjo është një sëpruf për Allahut që t'ka sëpruvu ty, edhe nuk më thonë që avjen për Allahut e në mirë presë, o konë diqka që në është diqka që nuk i kam i ka din, edhe është një më konë falen dhe rusë, më lutë që më shëru ose më lutë në fund për matë mirë në që është për ty. Edhe një farë mënyrë, një mënyrë psikike, diqysh, për mu kjo shumë më lehtë tani. Në është një sëpruvë për Allahot edhe për mu ke shumë ma letë edhe një isha vetën shumë ma letë. Edhe këm vazhdu, këm pasë shumë vizitur që më kanë vizitu, shumë që më kanë shkru pas taj adin edhe në këmë diqka shumë ma e letë për mu. Kër këm kuptu për shumë që jam tu me leukimi edhe me qka ka mu balafaqune, këm shumë ma letë. Por normal, doktorat në Turqi edhe ka mësë që vishin edhe ka posë shumë, kanë thonë u konë shumë e fatë për ashtu se na i na kon shumë letë të dërzu për arsye se kur kom hime kemoterapi në Ron, për arsye se kom shku në stadin e tretë, aty ka thonë ky ka 15 ditë normal reagimi. Kemoterapia, ku t'ja bëjmë analizën polca kurrizore do të më kone pastrumin për bakterias, se kemoterapia është shumë e fortë. Nuk ka do të më thonë pi më të fortë për fëmijë që jep. Ato kur po mor ato ditën e 15 kanë bëu kanë po që nuk ka rezultat. Bakteria është
ende të lëviz. E kum bo ditën e 21, ku kanë thonë që 1 milion dollë, që kjo, se është shumë e ronë, adin, edhe nëse nuk ka reagu ditën e 15 të shumë problem. Edhe e kanë po që ditën e 21 nuk ka efekt. E kum bo ditën e 33 edhe kanë thonë që nuk ka efekt edhe na du të mu... Do të me pritë që ka mundet me ndodhë, i shala dhe në zotë bënë diçka se na... Janë dërzumë një farë forë. Na nuk kemë diçka që ka me bënë, se nuk ka diçka ma shumë që e përbëllën trupi këtina. Se është ma erona kemë. Në ditën e 33 kërë kanë bënë, kanë po edhe... Në ditën e 34 vishën specializantat e onkologjisë, onkologji pediatrike edhe... Po më pyta, ka mund të finëm të bënë këtë analizë, edhe përshka kësë në kisha dhimbe qashtë me lotë kemoterapisë, asë nuk e nishë analizën spinale, dhe pësë është një dhimbë të edhe ajo e modhe, kur të ma bënë interesant ditën e fundit, thuja, kishë reagu kemoterapia. E duke zonë kërit reportit që shka reagu edhe e dërgun analizën edhe në pjesë tjera, që me kontrolu apet, edhe apet ishë rezultati njëjtë, edhe doktori u gëzu shumë, tha se shqyra lotë na kina kalu, që thosë na, une nuk shka posë mund diqka mundësi, që ka me bo diqka tjetër. Ku më vazhdu të një trajtimin me kemoterapia, të rongut ma të letë, po, që edhe ato për shumë kanë posë efektin e vetë, po, ju një efekt që nëse ka kalu dikush, kanë me kalu tonë, në këto aku më thonë, edhe thamë prapë, nëse këmë kalu, në, kam e kalu, kemi kalu ti se cili që është të balafaqu me diçka, se jemi të gjithë barabartë, dhe në kohë që kemi dikush... Pa thani edhe ju, por edhe kështu kam fanat e tjerë që kemi terapia është shumë e rëndë, është shumë e mundimshme. Këtë situatë sa ke qëndru në të shi, si kemi në gju përshak të kohës apo ambjente që kejtu i mbëllt, për një mosh të andë është e rëndë, pastaj edhe dhimbjet e kemi terapisë, pastaj në malë edhe shprejsa si ka qenë me qenë se e ke tashmë e ke ditë, për që farë së mundi bëhet fjallë. Kur unë kum kuptu, aja për mund kom diqka që nuk unë hopi por drejt asoj që më ka interesu pëse unë jem këtu. Atë pyjtjen kryesore që ja kom po pejtë pëse jem këtu dhe me thonë unë kum kuptu. Edhe për mund kom qëllim kryesor kuptimi. Balafaqimi me leukemi nuk kom diqka që në nashtë natë mush nashtë nuk kum kuptu dhe që është mirë adin. Po, kur ma spjegojshin në disa sene për shemull që qysh është qysh kërë në dinë për mu në konë ma letë, për arsye se nuk më di që ka u kam pretë, ma si ta marrë kemoterapinë nuk më di që ka me post lodhje. Lodhje vjen për arsye të kemoterapisë, për natë ku nëse kom ditë për shkak të infuzionit që për marrë. E për mu në konë shumë ma letë balafaqimi se në pedi që ka për mbretë. O konë diqka që një tardhë me tafërt e kom ditë për shemull, e kom ditë për shemull mas një urë, mas dyre që ka me mprit. Edhe për mu konë shumë ma letë, mena brenda spitalit kena posë aktivitet ndryshme që vishin prej donaturve ndryshme në për spitalit që me u po fëmijë që janë në smundje dhe kena kalu kohën. Për kryesisht, unë për të rëgoj, shqiptarët më kanë mirë pritë më shumë. Shqiptarët të tërqi e familja Bushi, që është Ramiz Bushi, që për ditës dytë të qëndrimi temë të tërqi, kum posë shumë kontakte me to, komende kontakte, nuk mu ka ndohë, mu për çdo sen ka ordë. Familja Goshi që janë mashta që me vjetë, me shumë se 50 vjeta, 100 vjeta aty në Turqi. Momentin që kanë kuptu që është një shqiptar se mu të ta, sa mundësi që kanë po, se kanë jep maksimumin që morë, mu të taku, me morë, adin edhe... Edhe kjo të kanë dimu. Edhe më kanë dimu shumë, shqiptar, bashkimisht kërë kumë po që shqiptarët janë shumë bashkume edhe jashtë. Venit për mu konë shumë diçka e mirë, adin. Edhe mendjes kanë prit për shembull studentat shqiptar morën po edhe në mendjes kanë prit mu shoqëru me ta din me shqiptar për arsye se isha vetëm me komunikim me momën e komunikosh me gjuhë shqipe se tjerë nuk më shumë i kuptu për arsye se gjuhën turke nuk e kuptojsha atku. Tash e din gjuhën turke? E di pjesërisht, se edhe në gjimnazin ku kum kena pas gjuhë turke. Edhe u kon shumë mirë për mua, kon vullnet që ma kanë jep mua studentat shqiptar edhe personat e tjerë shqiptar, edhe kum pas një përkohë shumë të madhe, kum pas përkohë për njerëz përmes rrjeteve sociale që më kanë shëruar debate, që më shëruar shumë shpejt, që më kthyen mesin tonë, për shoqënisë time. Edhe për shumë për shumë shumë kuraj, domethënë shumë. Po, më kanë jep kuraj. Po, kryesisht kur kam diçka që aty kur e kam kuptuar që është diçka që ka urë prej Zotit, për mua kam thuja diçka shumë e kjort, ka orë prej Zotit. Pra, kërë thëni ka orë prej Zotit ose sprovë prej Allahot, jeni besimtar? Po. Keni qene, po masi jeni sprovuar? Masi jam sprovu, kum posë, adin shpesher vishin edhe shumë po gjallor, aty
ka hoxhallar për shumë Gjeri Muslio që e ka thy rrugën e vet prej Arabi Saudite, ka orë në Istanbul vetëm me vizitu mu. Edhe më ka njep këshila din, që Allahu ta ka dërgu kësë mundja, Allahu ka me të qërua din edhe o konë një pjesë të ashtë besimin, Allah, besimin që kom posën e të Allah, o konë dishtë një për fakturë kërësur, ose është konë fakturë kërësur, që mu më ka pru këtë gjendje. Unë kom posë komplikimin, bashkë kom posë, kërë kom posë ditë linjen me George Tour në 2013, kom posë komplikimin matë madhë që kom posë që o konë një infekcion që o konë më shumë se 200, që nështë asë aparati i biokimisë nuk ka mujtë me lidzu atë thloj të analizës ka thonë se më shpërmi 200 edhe vlira kom 200 plus edhe doktore e konë një është vendit ku këthy nga seminarë tinja që më mënu më kujdes për mu, me jep maksimumin doktore Osman Bylen Zulfikar që konë presidenti hematologave të Turqisë në atë ku u këthy e ka prej seminarë veç më kujdes për mu po e ka po që gjendja shumë e ronë edhe ka thonë që është mirë me shtrinë në dhomë para intenzive, po dhomë para intenzive konë diqka shumë e thjesht në atë ku se asë kanë thonë nuk du të me shtrinë në herë intenzive se vëqë ka shkonë të u keqësu, ku kom posë edhe më kanë hupë edhe vejnat që jam shpu deri në 17 herë, edhe jam shtrinë në dhomë në intenzive, ku me 50 tur jam konë i shtrinë edhe doktorat kanë thonë që anestezjologë edhe shumë tjerë kanë thonë që një shala dhe në lau kërështë se na nuk kina moqë ka me bodë diqka se nuk terapia ma aron, nuk pëllun moral. Dhe me thonë, është një kaplim shumë i madhë infekcionit edhe momentit ma iron më kom për mu kur nuk më ponon në tem që i kishë thuja 21 dit pa flenjë. Se nisha gjendja ime ja ka njështu ke cu edhe para kësoj, po para intenzives, po në gjendje një intenzive kon, dhe me thonë, kul me të edhe kom ponon në tem që nashta një levigje jam e vogële durës në krevet ato e ka zgju, nuk, nuk ka mujt as me flajt, nashta i kam shëll qyt një sekund, po më njerë që kom lëbit u zgju, a je mirë edhe u kon një gjendje shumë e ronë. Për mu me ponon në tem në atë njërë, sidomos kur kum ka thirë Bobi edhe ka thonë në ndumorë në tërshini, kum thonë nuk i nevoj me orë, pa arsye që aj ka, o konë të orë, është arsye se doktori ka thirë, ka thonë nuk e dina vazhdimin e tina edhe a vazhden, po nuk e dina maspori vazhdimin heqë, kështu që të kësha lutë me orë, nashta është momenti fundit që kini më konë me tonë. Edhe këto fjallën kërë kum dëgju, për mu konë diqka shumë, e ronë, momentin që kum ponon në temë, ashtu, i kum lutë Allah që i kum bëhë dy lutje. Në Allah nëse e kum bëhë këtë lutje për arsye se mura vesh që në dhe gjasht një mi tjenë gjendje si korone. U kum thonë Allah nëse mund është pranëma këtë lutje që une mus, edhe nëse nuk jam unë mesin e familjes tem, edhe nëse mu merë, mos të shof mi të tjerë të spërvu më këtë gjendje, mos të shof mi të tjerë, mos të shof familjarë, të sikur familjarë të mi në këtë gjendje, merë mu, po fmi të tjerë shpetaj. Po nëse kjo lutje nuk më pranohet, shëram që mos ta shë nonën tem edhe familjen tem këtë situatë që një lëvizje vogël jam ja i shkakton dhe i ka bën një presion të hipermand, një stres shumë të madh. Edhe doktorat veç thanë që nuk e moçka më bën, edhe ditën e 7 dhjetor në mëngjes në çdo katër ku bën analizat, ku janë bën analizat infeksioni nga 200 që kon, me 200 plus ka zbrit 70. Diçka që këta kanë thonë është gabim aparatuar duhet me përsërit. Kanë përsërit edhe një herë, apo analiza ka dalë njëjtë. Ne kanë thu analizën tjetër, kanë marrë edhe një herë gjakun, ne kanë thu analizën në Ankara, ka dalë njëjtë. Në Izmir ka dalë njëjtë, edhe doktori ka thonë, "Shoqëra Allahut ka pështu se na këtu mo nuk kjo nuk ka qenë fuqia, por kjo është një mrekulli që ka urpi Allahut edhe e ka pështu se na nuk kena pas këtë çka më bëm." Edhe kur ka ardhur ndonjë doktori kena pas se isha alon kujdes, intenziv, ka orë në 2 notës, kena bisedu sa do pak me to, sa do pak që më shumë me kuptu. Kena bisedu me to, edhe ka thonë, adin, shqyra lau t'ki pështu, edhe kime bo ma mi e shpresojmë. Pastaj, kur gjendja jeme më ka përmjësu, jem dalë për intenzivit, s'ku i desin para intenzivit, kum nejtë edhe një njo, pastaj jem kum dalë, kena post një banis me qera aty në Istanbul, për arsye se qëndrimi në përvene tje është bo shumë ma i shtrejnët edhe kina gjithë një shpit një banis shumë e vogël, po që o konë për 2 antarë për mu për momin, konë shumë e normalje. E përshtatshme. Shumë e përshtatshme edhe kina që ndru aty, kina post vizitur që e vishin shumë shpeshme në vizitur shqiptar edhe e kina arrit adin atë që me thoni njuhe me një ashtirë që mos me na mungu adin në Kosovë, po për mu aprap se prap qëllim jam është që
Me orë në Kosovë, edhe nuk du morë në Kosovë, edhe nuk du diçka tjetër. Pa morë për asysh, edhe nëse nuk thejna më për Kosovë, nuk du morë në Kosovë. Kjo konë qëllim jam. Tek, po talim tek, tek besimi, pra, kërë qenë musliman, por pastaj kërë kuptut sprovën dhe këto këshillat e tjerëve, keni fillu me u falë atëher, apo si është? Po, atëher, unë më falë nuk më ditë, po, kom posë dëshirë me qenë praktiku se fesë, adin. Po, së dhe ka posë të dina shumë në për Universitetet e Islamit atje, që me më bostu i një këmësua dhe faljen edhe shumice. Në agendje që ishte. Edhe në agendje që isha, i kom mësu për shembull disa sure që më kanë thonë, është më mësu, edhe më thonë edhe, i kom thonë çdo mbrëmje para se më flet, për arsye se në kisha fuqinë e mëqu dhe më fol, për arsye se isha në një gjendje pak tron, nuk po them nuk po bëj një gjendje shumë tron, po them një gjendje tron edhe i thashë ato sure që në momentin që thashë kum flet më mirë edhe për mua ka një qetësi shpirtërore tani. Po praktiku si fesë në atë kohë nuk jam konë. Me ku jam bo, falenderoj Zotin që jam një praktiku si fesë dhe për çdo sen që për çdo edhe këmë thonë në misioni tjera, për çdo sen drejtojnë atë Allah dhe ju kësha pa marë parasysh në religionin që të nam, unë edhe më keqë kuptu, unë edhe thëmë, unë besimtar, musliman, po unë pa marë parasysh kush ma kërkën ndimin, unë ja ofroj ndimin. Pa marë parasysh qëllit religioni për ketë ose cilit kombëse të qka unë... Ti e gatë që me ndimu, shkak se vetë keqen. Gjithmonë, po. Por, pra, së mundja u bëshkak që ti t'jesh të udhëzohësh dhe t'jesh praktikus i fejs islame. I kemi disa foto në ekran që po i shofim, po në përcilën gjatë bisedës tonë, por po i komenton pak në pika shkurta. Kjo është një foto që jam bo, jam shtri në spitalin Qapa në Tërqi, këto jam bo me flëk, o konë nështë ta një dy para se me jetë flëkt, edhe u konë gjendja halon nuk e ku më posë, u konë kemoterapia të porë këtu që e më konë të morë, që e që të reguva që ka posë të reagimit me bomë më renditin e 15. U konë posë shumë dhurota si që përshjet e tje që mbishin edhe studentat të din edhe momentin që e kanë po që është një shqiptarë aty, me njerë janë mundu që maksimum me jep. Shkojmë edhe një fotë tjetër. Këto ka në gjendja jam kur shpërrejt edhe flok që i kum pas hek edhe përja kam fillu prap me mdojt, për këto ka në gjendje pak maron përshka këte këme stodeve ndryshme që... Si ka qenë ambientin e për spitalet, trajtimi, ka qenë kushtet e mira? Trajtimi, kushtet ka qenë të mira, por tash si që thëjmë ne as kush nuk shkon për qepë spital, po kushtet kanë qenë të mira, spitali tërk u mundu me bë maksimumin që dhe më shkërë kanë ditë që është një shqiptar që nuk e ka as një familjar, po së në nësë tina me vetë janë mundu maksimumin me jepë. Nështë ta kur kanë orë, së në ishëm në gjendje, isha në gjendje tronë dhe nuk më bikin nërmen me të vërtit as për ljodrë, as për as një sen. Vishin fondacione ndryshme për shumë të dhuru ljodrë, akështu mu vishin infemijet, mi vishin vetë, unë nuk isha nevoj as me dollë. Më thërshin ka herë hajde me dollë, bishë për arsujit që e me mpikë, se dishin që nuk është që po më ndërësu shumë të ljudrë ose t'iqka, po më thërshin që me mpikë. Më bishë bishë aso ati ambijenti që mos me po në bishë infuziu në bishë senet ndryshme. Nëse kemi edhe një tjetër fotografi, po? Këto është fotografia para dhe pas që kome që flëkt, o konë shumë diqka interesant se adin i heka flëkt, po nuk e desh arsujun, po ta ne moshë këtë kapuqin kështu, o konë Galata Saraj, ma ka njep në Turqi atje. A je fan si Galata Saraj? Jo, po ma ka njep aty, se nuk është e tërgohen për si futbol nuk për cilëve që atë ditë që kom lu, ma ka njep këtë kapuqin dhe kanë thonë që mojë dhe se kam është shumë e mirë, se ta është puna dilit, ose mundet, mas i hek flok, ta është dilit mundet me të pëngu, po qëllim jesh krejti tërkohen atë ditë, që mës me, nëse veç flëkt me këqyrë, po... Gjatë periudës sa ke qëndru në Turqi dhe që i përbalë me kësë mundje, nuk keni shku asë në shkollë. Jo. Po, keni pasë në marë kjo është asyshme që nuk mundesh me shku, se ke pasë problemet tjera të rëndësyshme që ka qenë shëndeti. Edhe, si shte, pra se ke pasë marak mjekësin, u ba dhe kësë mundje që tash me honë infermjera, po si është... Ja kum kalu leukimin edhe e kum kuptu tash desenën mas 3 vjetë e gjysht trajtim në Istanbul. Çdo kush, çdo person ashtu që më ka po mu në rrugë dhe ose e ka një prindit tem të më thirë debatik, hajde, e ka këthy kryte dhe ka thonë, o shqyër zotit që pas ka pështu, adin. A njerës e kishin edhe pse nështu kishin kalu 5 vjetë, thuja për asoj kuhë, ose ma shumë, e kishin halo atë respektin, e kishin halo atë, e kishin atë,
mendimin që çka u bën, e kishin atë pyetjen çka u bën me atë djalë, momentin që shishin që unë jam mirë, ata u gëzojshin për mua që shoqëroj zot që ka pështu këtë djalë. Edhe unë kam një vetëm si obligim të morni profesion që më ndihmon njerëz në një tarmë çdo që muj. Edhe kam humbtu shumë drejtimi një pi drejtimi më konë infermeria që më ka pëlqy. Edhe kam marrë këtë drejtim, momentin që kam marrë këtë drejtim më mbetun një parfume që kam mënuar më jap maksimumin edhe gjatë studimeve apo edhe gjatë praktike që kam me bon, për arsye se kam dëshirë që e di që është diçka që nuk mund mja u kthy njerëz se u kam diçka shumë e madhe që ata kanë bërë për mua, apo është me morë një drejtim që më ndihmon njerëzve të tjerë. Edhe nëse ma kërkojnë, po edhe nëse nuk ma kërkojnë ndihmën time, nëse në shoqë që do bëhet tek shola, mundet më ndihmu diçka, mos më pyet, më shko më ndihmu ato që unë më ndihmu. Kur ja kam nisë fakultetit, kam pasur shumë profesorë që më kanë përkrah. Momentin që e kanë kuptu që dhe bëti kësholle është qaj persone që para një ku e kohë, ka qenë minisë mundi shumë tron, më kanë përkro shumë, që këmë cekë profesorurat, o ka qenë Berat Krasniqi, profesori, është doktor profesori ginekologjisë, më ka përkro shumë edhe për çdo sen që kësha pos një pyti për shemull, ku mund të më të rritutaj, Vjolca Krasniqi, që shumë kum pas përkrohet më momentin që ka që kum e kanë nikë thon debatik na piti e presim shumë më shumë se pi studentave të tjerë. Kem respekt për ti, po presim shumë më shumë. Erol Rështoni, Orbër Vukri, Vlura Jupi, Bojar Goshi edhe shumë më shumë profesorë të tjerë që momentin që kanë ditë diçka që unë kum kalu nuk kanë prit diçka normale si student, unë po kanë dosh diçka më shumë se ti e ke marrë që drejtim për më ndihmën njerëzve të tjerë. Nuk e ke marrë këtë drejtim më punësu dikon, me marrë një vend punës sa me pas një rrugë. Qëllimi im ka qenë që më punësu këtë me marrë një profesion, po nuk ka qenë qëllimi por punësimi, qëllimi im i parë ka qenë ndihma që më ofru njerëzve të tjerë. Edhe kisha dëshirë me bo praktik sa më shumë që me avancu profesionin, se teoritë e mësoj shumë, po për shkak praktika kisha qef sa ma shumë, po ku më shku të kërë infirmija në qeke me fënën të rejzo në klinë, ku në bost regullave, aty nuk e disha më vërtit që shku në këto regullat, a o bëja me qeke me fëtës e me spitole, që shu bëjnë kontratet për praktik, po në shku, aty pëpës, pa u prezentu, thash kisha po të dishirë morën praktik, thot, po në cilin vitit, thash në vitë por, thot, më vjen keq, po nuk ka praktik për vitin e por, dhe në vitit nuk ka praktik edhe thash, unë tash nuk e disha se çish shkojnë te sana edhe PPPs. Thash, a ka mundësi me ta lënë numrin tim ose në email edhe në rast që diçka, thash, ti më tregu që thash që ka nisë praktika, sa më të vërtet nuk më pritet ke me shku me bë praktikë që më mujt mu avancu që minimum dikujna. E kisha ato që thoin, më lëm thëshin ti e ke shpirtin fyt, më nxis po prapë më mësu san, thash, po kam qef atën që më mundu. Edhe pjapi numrin, thot, emrin thash debatik shola. Më ndër çokon të shënu aty, u ky debatik shola, debatik antia. Oh, ka u çum ka përçafu edhe ka qenë shumë mirë që komuni profesion. Që kam ka të bëj me një të kalu me teme edhe me një tarmë që ka me bo. Edhe tha debatik mund në shpitalin, po konditet ka në shpitalin, mund të marr me një spaktje. Për çdo sen um ki mu e ki komplet që kemë fënë Terezën, për krah të çdo sen që mund ana me bo për ty na kena me bo. Lëkëmia kanë diçka që mua më ka hap dyrën shumë sene. Për shembull, tash ti shumë njerëz për shkak që kompozoj lëkëmin kanë respekt shumë të madh për mua, edhe unë mendoj që atë respekt mos mjau hub, mundona me vënë perfeksionim sa më të madh të këtij profesioni tim që më ndihmon njerëz në maksimum. Ka pasur shumë pacienta me kancer që kur i kompon në bosë terapijave dhe e paraftyrojsha vetë, në adin e paraftyrojsha në bosë nështë në shikimit fizik, e paraftyrojsha vetë në që shumë konë i ojmë për kemoterapisë dhe e shesha që në emergjensë për ko shumë a shumë rastet për ashtu se nuk i lojnë me prit, për ka qeni mirë kuptim e së drejtërisë edhe pacientave që pacientin me kancer me trajtu në emergjensë, me japin infuzionin që ka mërë emergjensë për ndalim dhimbjeve, mos me lojnë me prit në renë. Edhe bona kërkesë që me shku në emergjensë, pisha, edhe për në emergjensë akon diçka, për mu akon diçka tjetër që akon një sfit shumë e rejtë që ka post rastet shumë trona, po nuk është që kanë lurë alë të në din, normal këm posë një dhimbje që këm bashkëndjeme dhe një loj empatije, po unë këm thonë që momentin që vjen një rast në këm mungo i pori nashta që me jep ndimin teme aty që mos me thonë o po më dhimit, unë normal, gjdo pacient në dhimit, se asë për qef, asë një infermier, asë një doktor, asë një punej shëndëcur, nuk o dëshime po të i kanë kesh të smur, absolutisht, mele kërkorose që këtë në emergjensë, a këni post pun ju, thuj më është që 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 s'pas këtë post pun, në din, për arsysë s'kem që me bo dikan që mu bona si gjendje,
Kisha dëshirë shumë me jep maksimumin tem. Tash jam në emergjencë, jam të ushtru detyrën se infermier në emergjencë, ku kemi shumë raste për shkak të pacientave me kancer. Po që unë mendoj që rolin kryesor këtu e lund një fjallë, në ashtat që ja thu tja tina, ose një fjallë që ja thu dikush që e ka kalu ato. So një shumë për shamull që e morë një infuzion, po mas një urë këthejt e merë një infuzion tjetër se si ka bo pun, po sërbish në në normal me mirë kuptim të drejtërisë se të rëndetësi që aty e në kumë thonë a kësha posë mundësi që me posti një farë dialogu me ta se dikush në ashta shpesher pacientit edhe nëse i fulej nëse në gjendje tronë të edhe bezdisa ta. Po ju kumë afru i kumë thonë që kërë ka morë bërshë një dhe batik shalën në kumë thonë në te ki posë qysh ki kalu, më mindin që kumë thonë në kumë kalu mirë, kumë kalu në kemi kalu o te që a infuzion ashta akumë diqka shumë e thjesht për ta. Po a i mas njure mo në ka orë me morë. A i mas njure. Në ashtë në mështë, unë bilim më ka bo qefi që edhe i thash, më stërë shumë kafe një pacientet të bëhajgore, më ka bo qefi që e kumë po në kafe, dhëpse në ashtë ai ka bo në vilin në kërëci të shumë tullë, ta ka mujtë një infekcion shumë mindu, po kumë po qefi që nuk kumë po të orë të morë një terapi tjetër për arsye të ndollin zëtimi, se edhe terapia psikike që ja jep të një këshilë si diqka lunë rëllë shumë të madhë. Së të unë e kalu rëllë shumë të madhë, kur kumë po vizitur që më ka thonë ti ki me kalu, ose ka kalu kë dhe ti ki me kalu. Ti besu ti ku kanë thonë ata që kemi kalu? Po kur më tregojshin për shembull që për shembull ka pas persona që e kanë kalu edhe të unë kanë diçka shumë që kalu real, po normale ku fjala kryesore që mua më ka mbetë në kry, se shpeshherë kanë pas të ka pas të komplikime. Po kur fjala e ndër muslimit mua më ka mbetë në kry, kjo është një sprovë për Allah që ti je sprovë për Allah, edhe kjo kanë sani numër 1 që mua këtonë pas për çdo ballafaqim që kam pasur, çdo komplikim, ndoshta çdo dhimbje që kam pasur, ne kam menuar këto, edhe kam kaluar shumë lehtë. Si e përshëndet ditën e fundit në Turqi kur nisi për Kosovë me ata kolegët, me qenë se ke qëndruar një kohë gjatë aty, edhe me mjekët, por edhe me të tjerët. Nuk ka është një ditë e lumtur, besoj, por njëkohësisht edhe emocionale. U kon një ditë emocionale se unë nuk e kuptoj që në bos historia për shkakun se kena mësuar për të që nuk kuptoj që kanë mësuar diçka më tregu drejtë. Janë cilë çaj mirë me mua saqë në shtatë edhe me turshin janë cilë çaj mirë. Nëse nia, nëse unë kum në zonë jam josh nia aty për diçka më një herë kanë ardh. Nuk kanë ndodhur një sekond më vonu, më kanë mirë pritë, më kanë më treguva kanë ardhur, më kanë pru sanet te kreveti, nuk më kanë lënë mua as më çuk. Më theshin hajde se ko sajnë e treja, edhe për mu këmë diqë pak emocionali se ta u patën bostë ku një familje për mu. Edhe, ka thonë, shpresojmë që takuhemi për ju këtë. Shpresojmë se një tarë na kena mu taku për ju këtë. Edhe, une u konë shumë emocionali se për mu momentin kur këmë shku në aeroport që une po këthejna për Kosovë, që shqis thash mërët këmë thonë edhe nëse nuk këthejna për Kosovë dhe s'mo, vish këthejna në Kosovë. Edhe e gjithë të aeroplonë që akon me pasar që aty kanë kjesh kërëm nishin mu të full se të ishin sa interesant që do këtë. Edhe kur ira dhe në Kosovë e këmë telefonu disa shokë para se morë, si kësha po qef mjë po, po ata nuk e kanë tregu surprizin që janë të ma bo, po më kanë thonë bjen kesh, po na nuk mujna me ordë. Se më kom familjor, më kanë orë dhe familjor, një jam jashtë shtetet kështu. Po që momentin që kom hinë aeroportet, ta e më kanë bo një surprizë shumë mollë, që është edhe një sen që mu më ka ep edhe një motiv me vazhdu apet edhe ma shumë. Ka që në aeroportin e Prishtinës të. Po, kemi edhe videon, po e ndjekum nëse kemi gati. Kjo është. Kjo, po. Të është krejtë qëqëria ime. Ne. E klasë, po? Shkullës. Krejt e klasës, në klasën e gjashtë të këmë tërprej. Na atje një avë, deri saj na adoptu me ambientin, nuk të i këtu. Mutra jem edhe shumë familjarë tjirë, mami, po që akonë interesant se në nuk këmë pritë që këta kanë me orë dhe me bo kështu për mu. Se më këmë telefonu, ka thonë nuk kina. Më mitë dhe që në këmë i krejt aeroportit dhe me thonë nuk konë. Edhe u konë me familjarë, me dashamirë, me njerës që nashta nuk i kumpohën e maherët ose në nuk i kumë njufë, po kanorë me po dhe bëti këshallin. Kër unë i kumë menu këtu, kër i kumë kujtu këtë sene, do kujtime që jënë edhe të mirë, edhe kanë pjesën e asoj, që nuk janë nashta nuk është diqka e mirë, po unë e kumë posë që me mori profesion që në një tarë me kominimu njerëzë. Që mund ka pru dhe këtu ku jam.
Dhe kemi në fond flagët, nuk i hekni, po mëna tash nuk i rritni më pas fakt që doni dëshironi të sugerizoni me tjerë që janë preku. Po është një faktor se nuk e di, to ne ka pas ndiku, po nuk e di pse heqja flag. Vetëm më kanë rënë flokësorë, më bëshën flok, mendojsha pse po mbinj, s'po kam çfarë mëro. Po dikur i heka kështu, edhe tash ti i kisha flok ti më, isha ndoshta që thoj numër nesh, po më shumë një pacient, a kisha pas mundësi me komunikum me ty, tash po më urdhë. Pa unë jam qështu, ta pëqë një problem, ta pëkëm krejt. Ta që farë problemi, ta se për mbinë flakt. Do më thonë, dhimbje në këto ishë në gjendje, krejt onë është milion për flak. A do në thash, a po prajtë 20 minutë edhe për thirë i përbëj, më thamë, më vynë urgent me hek flak. Ta të s'kam termin, dhe është urgent, të kam vynë edhe, a dhe një ndonë a telefonin, shkova i heka me një herë. Edhe ta është i për thirë, marë telefonin, për flasim me ta, dhe, a mujna me full tash pumëre, hajde, tash peqela i telefonin dhe në kamirën. Tash që përshë është në përqef i heki, në kur nuk i lanë, është në përqef i heki. Tha për një mea, tash po të flok që janë sen, tha flok vish ma burë bojnë, nga mu tash heki flok gjithë, kur më se le. Si tash që po dojnë pak me një herë, kësë unë i disha se kanë mi dole, ka mu gëzu pacientë, që a që e tash mu nuk mbinë, ka e miroj, ka me një farë dëshprim apet. Unë nuk mujtë me kuptu ende pse, për shumë lëndinë, se dhune një isha qashtu, për s'ku mujtë me kuptu, nështë ako është, nështë puna e një mirijes që ki qef më dojkë pak ma mirë, se dëndësene. Edhe i hekë, shëta është gjithë mund i mboshtu, në momentin që një pacientë ose të qka më thirë, se fullu me ta, e shaj që unë e flëk nuk i moj. Oshë nështë ta një solidarizim, po unë i moj me një qëllim që mi tregu që flëk nuk janë sen, rëndin, diçka normal, unë heki për çfarë fekni edhe ose nuk është diçka sa. Do thotë jeni shëruar plotësisht, jeni mirë me shëndet, kontrolloni te mjeku, më apo jo? Jo, nuk kam tash kontrolla për arsye se tash doktori ka qenë mi mush, më qort tash kam 21 vjet. Doktori ka qenë onkolog hematolog pediatrik që ka qenë bëj me fëmijë. Po ju, analiza kështu për sërite për qef, dhja këmë boni pas që gjokët me një shok për qefi që atin edhe ka rezultu mirë, bilevoj shumë hajgore, se mo më shetë sot shumë për mu, thisha, dhe si ka nuk është në regull, pëse thisha se më ka ndalë krejt mirë. Shpe bëj analiza kështu dhe po analiza kështu bëj çdo 6 muaj analiza për çep më bëj me kështu shëndetit them që është nëse kam diçka keq atë me kështu më përmirësu po kryesisht fola lotë në jam mirë dhe nuk kam pas diçka probleme të tjera. Dhe po thekë është tek nasi që ju patëm në studio për të na treguar një histori që fillimin e ka të vështirë dhe të dhëm shumë por që fundin e ka të mirë. Vështirë për mirë. Suksese në karrierën tuaj në përgjithësi. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues të RTI-s kaq për këtë pjesë të tretë dhe sigurisht edhe për emisionin e sotshëm. Deri nesër, mirëmbrëmje.